Tre shenjat që tregojnë se ju keni nevojë për syze optike. Syzet mund t'ju ndihmojnë që të shikoni më mirë, por mund të mos kuptoni se keni nevojë gjithashtu për to. Sytë të ndodhen edhe që të ndryshojnë me kalimin e kohës, por cilat janë simptomat që mund të shfaqen kur keni nevojë për syze? Shikimi juaj ndryshon me kalimin e kohës dhe me rritjen e moshës. Disa njerëz që kanë nevojë për syze nuk kanë ndonjë simptom, ndërsa të tjerët kanë simptoma shumë të qarta. Simptomat ndryshojnë në varësi të problemit që keni. Disa simptoma të zakonshme janë: shikimi turbullt, pamje të dyfishta, objekte me linja jo të qarta që duken të mjegullta, dhimbje koke, syt I keni të lodhur ose të irrituar, shikim I shtrembëruar, mbyllje e syve për të parë më mirë, probleme për të drejtuar makinën natën. Nëse keni këto shenja, shkoni tek okulisti. Vëmendje: informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos